Hapja sa më parë e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian do të jetë hapi tjetër cilësor që do të na çel derën për të ecur në udhën e gjatë të reformave edhe më thella, e ndoshta më të dhimbshme, por të domosdoshme për të bërë pjesë e familjes evropiane. Ajo që mbetet pjesa thelbësore e këtij procesi është angazhimi, përkushtimi dhe veprimi i pandalshëm i shoqërisë shqiptare dhe aktorëve të saj në përmbushje të standardeve të kërkuara. Jam i bindur se shqiptarët nuk do të lodhen kurrë në këto përpjekje dhe në këtë rrugtim. Të dashur bashkëdhetar, periudha në vijim është një periudhë me dy prioritete të mëdha. Zgjedhjet e lira e të ndershme që do të zhvillohen në qershorin e ardhshëm dhe lirimi i vendit nga kanabisi. Kjo murtaj që rrezikon të sotmen dhe të nesërmen. Ne dhe fëmijët tanë, politikën dhe shtetin, demokracinë dhe integrimin. Në cilësinë e presidentit të Republikës, i ftoj të gjitha palët politike në vend që sa më shpejt të bëjnë reformën zgjedhore. Një reformë kjo që do të përgjigjet zhvillimeve në vend, duke korrigjuar defektet dhe konsoliduar infrastrukturën zgjedhore. Vendi e ka të pamundur të ballafaqohet me zgjedhjet të nuara dhe të kontestuara. E kemi jetike nevojën për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Unë shpreh besimin tim se Shqipëria dhe shqiptarët, të gjitha institucionet, do dinë të ngrihen në lartësinë e sfidave të bashkohësisë, duke bërë më të mirën për sot dhe për nesër, për vete dhe për brezat. Edhe njëherë, gëzuar festën e pavarësisë, roft flamuri në kuqezi, Zoti i bekoft shqiptarët dhe Shqipërinë. Faleminderit. Gëzuar.